s'ka çuditë të madhe, se sa sot ata thrasin për bashkim, ndërkohë që se ish sekretari i Partisë Demokratike, sekretari themelimit, ish ministri I Brendshëm, zoti Flamur Noka, ka certifikuar, I ka dhënë votën përfaqësimit Marko Dajtit. Parlamenti I Shqipërisë ka ngjerr me ligj 6 loje komunizmin. Zoti Noka e certifikon, e ngjerr nga shpellat dhe e sjell kandidat në Tiranë.